Finlanda i anulloi fluturimet nga Maqedonia e Veriut deri më 29 gusht për shkak të rritjes së numrit të udhëtarëve të infektuar me COVID-19 që vijnë nga vendi në periudhën e fundit. Ministri finlandez i transportit dhe lidhjeve, Timo Haraka, tha se vendimi është marrë nga Agjencioni i Transportit dhe Lidhjeve, Traficom, bazuar në një analizë të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. Suspendimi fluturimeve vjen 2 ditë pasi 17 pasagjerë që mbërritën me fluturimin e Vizer nga Shkupi për në Turku, të martën rezultuan pozitiv në COVID-19. Gjithsej, 113 nga 127 pasagjerët në aeroplan u testuan dhe të gjithë janë vendosur në karantinë. Deri më tani, në 4 fluturimet e fundit nga Shkupi në Turku, janë regjistruar 60 raste të koronavirusit. Në fluturimin e parë më 8 gusht, pas testimit vullnetar të gjithë atyre që mbërritën nga Shkupi, 26 persona ishin pozitiv, në të dytin më 11 gusht, 5 dhe më 18 gusht, 12 të tjerë. Shumica e pasagjerëve në 4 fluturimet kanë pasur pasaporta të Kosovës dhe Finlandës. Autoritetet finlandeze e kanë klasifikuar Maqedoninë e Veriut si një vend me rrezikshmëri të lartë për shkak të numrit të madh të rasteve me koronavirus. Përveç anulimit të përkohshëm të linjës ajrore Shkup-Turku, e cila zhvillohet 2 herë në javë, të martën dhe të shtunën, Finlanda vendosi gjithashtu kufizime në fluturimin nga Islanda, Greqia, Malta, Gjermania, Norvegjia dhe Danimarka. Yeah.